Ato momentet e para të koordinimit të grupit tjetër ishte në koordinim edhe me çështjet e tjera, në përgatitjet finale, janë minutat e fundit kur po përpiqemi të shkojmë të mbrrim tek vendi në Komitetin për Politikë dhe Demokraci. Zonja Saranda sot është pak edhe stresuese kështu kur jemi në pritshmëri, nëse gjithçka ka shkuar në rregull, nëse janë grumbulluar votat e nevojshme, nëse eventualisht do shkoj sipas planit gjithçka që ishte përgatitur apo jo. Është një organizim shumë i madh dhe e mira është që nuk jemi vetëm në këtë pjesën, qoftë lobimit, qoftë organizimit të sotshëm. Dhe pjesa në fakt për brenda Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës është kyçe edhe tipër e rëndësishme. Kështu që unë besoj që gjithçka do shkoj mirë, siç e kam përmend. Po. Si që kam përmend edhe ma herët, qoftë bledhja e Komitetit për Politikë të Demokraci, qoftë seanca e sotme nuk do jetë e lehtë, por që mendoj që ka mobilizim të mirë dhe ka përkraje të madhe, e cila do eliminoj gjithçka që mund të ndodhë. Është një gjuhë e ashpër, e rëndë, shumë raciste në fakt nga pjesa e delegacionit të Serbisë. Por që kjo, në fakt, unë mendoj që vetëm atyre ju ka bërë dëm, për shkak se e shë që është ndërtu një farë irritimi të kolegët me gjuhën. Natyrisht, gjithëherë flasin të pavërteta dhe ne kemi qenë ato gjithëherë për të ja u dëshmu, që në fakt ato që ka thojnë nuk janë të vërteta dhe nuk qëndrojnë, dhe kjo I mendoni që automatikisht e kanë ndryshu që... do sjellin kontraefekt ato. Për ta po. Po, për ta. Në shumë raste dhe kolegët të tjerë, do të thonë, kanë kuptuar që ajo se çfarë flasin nuk është e vërtetë. Se kemi arritë me argumente dhe me fakte, do të thonë, me dëshmu të kundërtën. Sa është me rëndësi dihet, sepse këtu ditëve të fundit në Prishtinë ka pasur një debat nëse Kosova ndërtohet si shtet, si vend, si kështu. Edhe Kosova kur ndërtohet flasim, si shtet. po, se Po. kjo është një temë e cila u diskutua ndërmjet shumë njerëzve të marrëdhënieve ndërkombëtare, nëse kjo do të jetë pak a shumë Kosova do të çaloj këtu ose jo. Unë besoj që kam pas qasje të gjithë për të pa raportin i cili është votuar me 27 mars. Dhe në atë raport është e qartë. Dhe këto, do të thonë, nuk ka të bëjë me shtetësinë e Kosovës, natyrisht që Kosova ndërtohet si shtet. Dhe kur nuk mund të ndërtohet ndryshe. Është institucion i cili, do të thonë, po jo, se ta i ndërton shtetet. Janë ato nocionet me një farë forme Asterixi që diskutohet, jo. Përfaqësimi edhe shumë çka. Kjo ishte një nga ne ato ne dilema. hyjmë ne hyjmë me të drejta të plota si çdo shtat tjetër që është Po, brenda absolutisht. Këshillit të Evropës. Po, dhe nëse flasim tani për Komitetin për Politikë dhe Demokraci, pritet tani të ketë shkëmbime të ashpra zonja Bogujevci me përfaqësuesit e delegacionit serb, të cilët me ato amandamente, me ato nene e shkelin direkt marrëveshjen e Ohrit edhe marrëveshjen e Brukselit, dhe besoj që për këtë janë të vetëdijshëm edhe pjesa tjetër e anëtarëve që vijnë nga vende tjera, apo jo? E kemi potencuar shumë herë si delegacion, domethënë, këtë pjesën e marrëveshjes, kështu që unë mendoj që veç se janë në DNI, dhe nuk mendoj që pjesa e Serbisë do të ketë gjuhë më të ashpër. Atë çfarë dua ta përmend që është tepër e rëndësishme dhe mendoj që nuk e kemi përmend më herët, është fakti që përveç Serbisë nuk ka gjuhë të ashpër apo mos përkrahase nga vendet e tjera. Deri më tani jo, nuk kemi pas deri më tani. Nëse shet diskutimin edhe vendet jo njohse? Edhe vendet jo njohse. Nëse shet diskutimin, po flas për ato po, që janë kyç në po, diskutim. Po, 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 qartë, qartë. Por do të thon ose nuk kanë qenë të kyçur në diskutim, ose ata që kanë qenë të kyçur në diskutim gjithherë kanë potencu elemente pozitive në këtë rrugtim të Kosovës dhe antarësimi i Kosovës. Kështu që është mendoj që shumë e rëndësishme të kuptohet kjo pjesë që qasja në përgjithësi ka qenë shumë pozitive, dhe më thonë, ndaj neve. Dhe në asë një moment nuk është përdojnë dhe një gjuhë e rëndë apo e pa përshtatshme
ka shi Kosovës për vetësërpisë. Çfarë thonë ata pjestarë ose antarë të grupe punuese nga vendet jo njose, kur ju flisni për Kosovën, për drejtën e Kosovës, për popullin e Kosovës? Na kemi qasje, dhe më thonë, shumë të mirë, kemi komunikim me kolegët prej edhe prej vendeve mos njose. Naturisht gjithëherë ata i potencojnë çështjet e tyre dhe pse ata nuk munden, dhe më thonë, të... ta përkrahin Kosovën dhe etë tjera, por ne kemi raporte shumë të mira me kolegët tonë dhe kemi komunikim të mirë dhe gjithere ndajmë shkëmbejmë përvojat të ndryshme prej vendeve tona. Ajo që farë dua të them është që është e rëndësishme kur kemi këto diskutime, jo vetëm me vendet mosnjose, por edhe vendet të tjera, në raport me të arriturat e Kosovës, gjithere janë të impresionu, për shkak që kemi një pushtetut shumë të mirë, është ligjet në fuqi kemi të mira, për shkak, natyrisht, sidomos kjo pjesa e çështjeve komuniteteve diskutohet shumë në Këshillin e Evropës dhe mundohen kështu të kenë një rol shumë aktiv ka shi komunitetin në secilin vend, edhe në vendet që janë antare të Këshillit të Evropës. Dhe kur ne flasim, do më thonë, sidomos për këtë pjesë dhe të arriturat e Kosovës, është gjithere kanë një qasje shumë pozitive, po dhe, shpesher thonë, pas kemi mundësi të marrim shambull edhe prej vendit juf. Absolutisht. Dhe kjo është me rëndësi. Dhe me të thamë të drejtën, me zi presë me qenë pjesë, kështu e plot si shtet në Këshillin e Evropës që të mund të kyçemi edhe në këto tema ku ne në fakt mund të japim kontribut dhe mund të japim shembull. Absolutisht po. Gjithë e kanë potencu këtë pjesë, po nuk ka të bëj vetëm me atë se çfarë përfiton Kosova, po çfarë përfiton edhe Këshilli në këtë rast. Absolutisht po. Ja ku kemi mbritur tek vendi i ngjarjes, tek ndërtesa e Këshillit të Evropës.